Ne kemi marrë edhe një Okay. rrëfim të prindërve të saj mirit. Ata janë në Berat. Po, jetojnë në Berat. Mamaja juaj ka bërë edhe një operacion. Po, ka bërë edhe një ndërhyrje. Kote fundit. Që e patit pamundur për të ardhur po, dhe për të kujdesur për vajzat. Nuk por kemi shkuar ne në Berat saj mirë. Ndiqni rrëfimin e tyre. Qëtë somë jashtë masë. Muri telefon djali, dhe. Matilda është në hospital të shtrova, të se është rëzik të shtimi. Isha e lundër të më dilte dhe bebi mi. Më te prepa të më disim për nusën. Si vajti djali e në inkubator, dhe. U qëtë somë shumë farë. Nuk e të ronim të otërë. Tipë, saj ku së morë prapë. Jemi i bërë kështu si njërës pa mendë. A shqetësimi të e vërtë. Kënë që vinte për djallin, kënë që vinte për nusën. Kënë që vinte për bebin. Isha të qupën e vokla e mërë të bluzën e mami. Të të shte duha mami që të vinë mami me vardrinin. Bullon dhe kokën e dhe qantë. Usë të rrë e do të si, vado e do të. Jemi shumë shumë... Jemi shumë shqetësua për dhe Valtinë. Mendojnë të qaqonim jashtë, po s'kishim, fare. Nuk ishim asë të një shumë. Po si pardur. Pensionim ma, vetë pensionim ti. Kjo s'mepet që fare. S'marta se... Ka punuar, po, që caj unë, që caj unë. Si përcova 5 vite punë, si e fshatë. Po pensionim fshati. Dhe qumi që kishmë, dhjem se kishmë mundë si djalitë, si kishmë mundë si të mitë janë djeto, dhe shumë e madhe ajo. Kalm lehem vendin e Valdrinit bosh, ati se kam një për mbezot. Vendin e Valdrinit kam lehem bosh. Një për mbezot, kjo të shumër ati vendin e Valdrinit është bosh. Vinë të shumët, kur është kjo i fjidi për ta për shpis që bëjnë i bojnë, e së këtë ti më ngo Valdrinit e më të qojnë fatë. Në ka rëndurë shumë para, jashtë masë ka rëndurë që Valdrinit. Të përvedot me të inkubator me ato maskën e oksigjene shumë. Saj mirë, qëpar do t'i thuash prindërve të tu? Në fakt, prindërve mundonin që mos ja tregonin të vërtetën, se edhe shqetësojshin, për faktin edhe moshë shqetësive që kanë. Po ishte pa mundu se pasaj kërkonin ku është se do të shikojmë. Ne i tregon kamër. Kur u fut një të bimë, pasaj i tregon si ishte gjendje e vërtet. E përjetuan keq. Elvis, një azhonim të GoFundMe? Besoj është 104 dhe 105.000 dolar dhe ka një trend mirë. Kuptohet që deri në fund të emisionit besoj nuk plotësohet shuma, por ajo ka trendin që do të shkojë rreth shumës, plus janë dhe bankat këto që mbledhin, kuptohet jo në vlerën e GoFundMe-s, dhe besoj që jemi në rrugë mbarë për një nga sfidat. Në kuptoj shumë mirë babain e Valdrinit kur thotë që mundoheshim t'ia fshinim, sepse prindrit e juaj, si që janë prindrit gjithë tonët, janë me i moshë delikatë. Dhe ato ku të gjenë ditë gëzimit, ditë qeta, jo më të marrin vesh që njipi i tyre ka një smundje ka ishtërën. Por, kur bjen, juve zotë ju shpërblef që keni pas këte qëlim që mos i shqetsoni as vajzat, mos i shqetsoni as prindrit. Kjo është një dignitet që e ka shqiptari këte. Njëjtë në gjohë besoj Marina bëjmë gjithë, me nara i situatë, ne mundojmë mos ja tregojmë kur, mos t'i hedhim as një shqetsim, as fëmijëve që janë të brisht, po as atyre që janë moshtret që kanë disa probleme shëndetësore, po edhe kanë ditët sa ja ka shkruajtur Zoti, por ndoshta më pak se sa ato që janë fëmijë, dhe ne duhet t'i ruajmë ato, dhe unë e kuptoj mirakun e juaj. Okej, ishte një sprovë aq e madhe sa ju nuk e mbuloni dot. Kështu që Zoti ju shpërbleft për qëllimin e mirë që keni pas, por në të njëjtën kohë ka qenë diçka që do u merrte vesh. Tani ne po shkojmë drejt përfundimit të mbledhjes legëve, ne jemi bashkangjitur me ju,
sprova shumë e madhe, po ju asnjëherë mos u mërzisni, sepse tashmë nuk jeni vetëm. Sa keni dalë në emisionin për shqiptarët, le ta dini që na keni të gjithëve mbas jush. Ne kjo është i hallë që ja japim vetes për t'ju bashkangjit juve. Se jo të gjithë e bëjnë, me thonë drejtën, shumë njëca thotë s'më kara halli mua, është kështu Marina apo jo. Dhe thotë ç'pun kam unë, kurse ne kemi vendosur gjë tjetër. Dhe këtë mision që kemi e kemi përkthyer në mision. Që sa më shumë njerëz ta shohin, ti bashkangjitet, po ato ta bëjnë lutje, po ta derdhin lot të mëshirës së fëmijës kur është i smur, se sot mund të jetë valdrini juaj, nesër mund të jetë fëmia jon, apo jo Marin. Pas nesër është fëmia e dikujt një shqiptari tjetër. Po nëse nuk solidarizohemi, çka kuptimi ka jeta atëherë? Gjithë secili shef veten e vet, po i ditë të gjithë do sprovojmë ne. Dhe $130,000 95 deri 98% e familjeve shqiptare nuk i ka. Po kur mblidhen shqiptarët, ajo shumë arrihet dhe ne shpresojmë sa më shpejt ta nisë valdrinin për ndarjen e vetit. Elvis, sa shumë gëzim i kemi dhuruar familjes së Beratit nga Kosova. Po, e para herë emri Berat është emër i bukur. Shumë. Kjo tregon se kosovës janë shumë sinqert edhe e duan shumë Shqipërinë. Edhe këto emrat, pastaj ka emra Saranda, ka emra të ndryshëm. Sprovën e ka pas të madhe. Zakonisht jemi mësuar që ndrohet bashorti, edhe bashorti arrit jetimat. Ky ishte rasti kundërt. Ajo kishte ndruar jetë, e pesat vegjël ishin fëmijë. Shumë, shumë vegjël. Dhe ne jetë nuk kthejmë dot, por u munduam që këtë vëlla nga Kosova ta gëzojmë me shtëpi të re, dhe shtëpia ishte goxha e mirë, ta gëzojnë edhe ato fëmijë të rriten aty me lumturi e me mirësi. Kjo është qëllimi. Por hallet edhe probleme s'pas kanë fund. Neve jemi në problematikën edhe në hallin e Valdrinit, sepse Berati e mori shtëpinë e re, por ideja është çfarë do bëjmë me Valdrinin. Unë e shikoj trendin që ka GoFundMe-a dhe ato do vazhdojnë, ka shku 108 tani, pra 108.000 dhe kështu do vazhdoj deri sa të plotësohet, unë jam i sigurt. Neve, babi edhe mami Valdrinit kemi këtë qëllim. Sa më shpejt, sa më shpejt, sa më shpejt, do bëjmë luftë së bashku për ne nga që kemi lidhjet me babinë Xhezun, të hapet sa më shpejt vendi, të lajmërohet Marinës është punë e madhe, sa më shpejt avioni spitalor, pra duhet shkojnë sinkron. Ato sot thojnë që nesër për shembull hapet vendi, neve direkte duhet lajmërojmë avionin. Kjo patjetër ka kosto të mëdha, se sa më shpejt bëhet, aq më shumë kosto, por nuk është problem. Jeta Valdrinit është mbi çdo kosto që ekziston këtë tokë. Ne lusim Zotin që ai të maj parametrat që ka dhe neve të shpejtojmë të bëjmë luftë së bashku për të shpëtuar një fëmijë shqiptari, për të shpëtuar fëmin tuaj, për të shpëtuar Valdrinin. Mirë, ne kemi mbërritur në fund. Faleminderit Sajmir, faleminderit Matilda që ishit me ne. Ne do të shihemi të premten tjetër në një natë speciale, më besoni. Natën e mirë.